Lulja. Ndonjëherë pyetjet janë dhimbje, përgjigjet ilaç për t'u shëruar. Ndonjëherë prania jote nuk çmohet derisa t'i kesh munguar. Përgjigjet më të mëdha në jetë janë ato që mund t'i kthesh pa fjalë. Ca zemra do ta ndjejnë mungesën tënde, atëherë kur shohin se edhe pa to ia ke dalë. Fara jeton në errësirë që në dritë të jetojnë petalet. Për ta shfaqur bukurinë, çdo herë nuk duhen fjalët. Heshtja është gjuha e të dashuruarve që pa fjalë kuptohen më lehtë. Dashuronjësi nuk e poshtron kurrë të dashurin e vet. Aty ku frika është e pranishme, dashuria nuk bëhet e qenësishme. Nga zemra jote në zemrën time vjen një pyetje e rëndësishme. Meqë aty ku frika ekziston, dashuritë nuk gjallërohen, atëherë përse të dashuruarit nga njëri-tjetri frikësohen? Se ç'fshehtësi ndodhet në farë, e ka zbuluar petalja. Të dashuruarit s'frikësohen nga njëri-tjetri, ata frikësohen veç nga ndarja. Për t'u bërë i palumtur të duhet diçka. Për të qenë i lumtur asgjë. E sheh ti që dashuria e bën të mundur të flasim e të këndojmë pa zë? Fluturat janë lule që fluturojnë në qiell, e lulet flutura që gufojnë në tokë. Shih nëse je i denjë për t'u shoqëruar para se të nisesh për të kërkuar shokë. Se duhet lule të jesh që shoqërinë e fluturave ta kesh. Se duhet nektar të jesh që bletën ta bësh mikeshë. Se duhet aromë të jesh që të të afrohen dhe të mos dëshirojnë nga ti për t'u ndarë. Se edhe gëzimi i njeriut aromave të luleve u ka ngjarë. Ai nuk mund të shpërthejë kurrë nga shpirtrat e tharë. Aromë, petale, vesë e nektar. Të gjitha kanë qenë në farë, por fara është dashur të çahet, bukuritë e saj për t'u parë. E kush nuk ka guxim t'i përjetojë çastet e çarjes, s'e njeh gëzimin e takimit, e as dhimbjen e ndarjes. O vesë e bukur që pikon në mëngjeset e shpirtit të përvuajtur. Tunde pak qenien tënde dhe shih sa gëzime brenda teje janë ruajtur. Dhe pastaj bjer në paqe, që është natyra jote e vërtetë. Ti nuk mund ta kesh kohën, por koha për ty është jetë. E bukur është ajo jetë kur nuk ndjen keqardhje pse ditët të kanë mbaruar. E bukur është ajo vdekje kur nuk ndjen keqardhje pse ke jetuar. Por, nga lindja deri te vdekja nuk është jeta e tërë. Gjynahet tona më të mëdha janë ato që lehtësisht mund të mos i kishim bërë. Dhimbja trupore është e mrekullueshme, sepse të kthen në kohën e tanishme. Dhe atëherë për mendjen, e shkuara dhe e ardhmja s'janë më të rëndësishme. Derisa të mos ketë pushuar dhimbja, mendja s'do të mund të sajojë gjëra. E kur askund nuk të dhemb, veçohu pa u ndarë nga e tëra. Më dëgjo. E di që nga njerëzit je lënduar, je shkelur, je fyer, je këputur. E di që nuk të kanë ruajtur edhe atëherë kur të kanë puthur. Edhe atëherë kur u je dashur, e di që të kanë përbuzur. Mjerë për atë që mund të flasë për ligësitë e tij pa u skuqur. Por ama edhe ti dije një të vërtetë të vockël që jo të gjithë e kuptojnë. Sjelljet e njerëzve nga dhimbjet e tyre burojnë e jo nga qëllimi që ty të të lëndojnë. Ndonjëherë nuk është ndershmëri, një gjë që thuhet me dy fjalë, ta thuash me tri. E pakta që bëhet me zemër, vlen më shumë se e shumta që bëhet pa dashuri. Unë do të bëhem dhe i tokës që ti të rritesh në dritën e qiellit. Do të bëhem ujë që hyn në rrënjët e tua dhe udhëton brenda kërcellit. S'do të flas mirë për ty, edhe pse thua se me këto fjalë po ta shtoj jetën. Se po e lavdrove atë që të lavdron, i bie të lavdrosh veten. S'do të flas keq për ty, edhe pse me ty mund të thahem. Çdo fund është i bukur, nëse nga ti nuk ndahem.